Lemme hoch, Mann. Ooh. Why you lose, bro? Sim, lemme hoch, Mann. Adin, unë se marrë vesh, asuar gati, kom qua avionin, sekund fundit edhe s'tu ka qujt. Po të fute që da, shkush donë, që i shkarkojmë direkt. Ja, bre, burë, se kështu, këtë doki, me të në këtë doki. Se për to, se ka ishme për tes. Jo, jo. Jo, jo. I kësë pja shashtu se në... Në falin, TikTok. A mërë dinati shumë që fitaj kroksi. Ma mirë. Ma mirë se kishë du të qajtë më sënë. Nuk qajtë më bukë. A ishë në tursë, sonta? Ha? Ishë në tursë. A sonte, ku ke vla? Në, të mërkurën. Aha, lasë ke bo. Ja, të mërkurën e kam. Kuk ditë.